Përshëndetje dhe mirë se vini në kanalin tim. Unë jam Eliana, edhe sot kemi një vlog të ri. Me zi po prisje të hap këtë kameran, sepse thash të marrë një javë pushim, një javë tani nuk filmova gjë. Prandaj edhe javën e kaluar nuk postova video, sepse thash do marrë fuqi, do marrë energji, edhe do filmoj tani sa më shumë që të kem content për juve. Jam në shtëpi, sot është e shtunë, edhe të hanën, do ikë. Do shkoj te motra ime, edhe ma në fund mundem t'ja u them. Do bëjmë pushime në Itali, do shkojmë për 10 ditë më duket, do jemi atje. Kështu që jam tepër, tepër, tepër e lumtur. Me zi po pres të vije Hana, do desha t'i kisha të gjitha gati edhe thjesht ik, por nuk bajt. Kështu që do bëjmë bashk gati. Step i parë e hapa tani kamerën, sepse do shkojmë bashk t'i bejthojnë dhe mia, sepse i kam të shkatruara në këtë moment. Do shkojmë t'i bëjmë një gjel, një ngjyrë të bukur për pushime, sepse si do nxjerr un story me gotë verë në dorë, me thënë të palyera. Udhëtimin në Itali nuk e kemi prononduar vet. Edhe një herë, Avio Travel na ndihmovi me të gjitha, kështu që jam edhe pak më qet te truri im. Dhe ju le edhe profilin Avio Travel, sepse ju kam thënë shumë herë që kanë super oferta në Instagram. Ti bëni follow, sepse dalin oferta, domethënë brenda ditës. Që ti shikoni juve këto ofertat, se i shikoni juve tak i mirni edhe shkoni pushime shumë më lirë se sa do shkonit normalisht. Kështu që e stra sugjeroj të ju them edhe më shumë informacione për udhëtimin, për këto gjërat kur të vi ora. Kaq. Tani kam veshur fustanin tim, kam edhe syzet në kokë, sepse jam gati për thonjt. E ikim. Po vesh në këtë moment shapkat, por dua thjesht t'ja u tregoj njëherë, sepse janë shapkat e reja që mora, edhe janë fix si ato që kisha. I desha pak më shumë të njëjtat me ato që kisha, sepse ato të tjerat, një sekond t'ja u tregoj, i gjeta i kisha në balkon. Mua më pëlqen më shumë këto të vjetrat që kam, sesa këto të rejat, sepse materiali kjo është më, nuk e di, më duket më mirë kjo e vjetra materiali, sesa kjo e reja që bleva. Këtu i bleva 20 euro, diçka e tillë. Por i mora sepse këto të vjetrat që kam që i vishja me të gjitha, do me thënë, shkoja në plazh, këto, shkoja për gjiro, këto, shkoja për një dark të mirë diku, me një fustan, këto, prap, sepse janë super, super, super të voliqme, edhe mu më shkojnë me të gjitha, do me thënë, edhe me një fustan, edhe me pantalon, edhe me çdo gjë më shkojnë mua në sy, por janë të thyera. Jam grisur këtu mbrapa edhe jam gati të shkatrojnë fare. Kështu që e thash duhet tani me që do shkoj në Itali të blej një palë të reja. Mos shkoj me këto edhe më grisen fare edhe pas ta ngjelen pa shapka tje. I kam thënë babit të më ve pak ngjitës këtu, sepse i dua. Vajta në të njëjtin dyqanin që i kisha marrë më thanë që si vjet nuk i sollën. Edhe u mërzita. Kështu që duhet të më ngjis pak babi edhe si të reja besoj unë do jenë. Kote rije që janë. Por tani për tani do vesh të rejat e mje që të shkojnë t'i bëjt thojnë. Thojnë t'i janë ndërko në këtë situatë. Kanë gjelur veç kjo nga erën e fundit që i kisha bërë. I lidhe dhe flokët lartë, sepse ka shumë papë që t'i le poshtë. More dhe kafen time, sepse para se të hapë vlogun ju kam thënë, gjithmonë marë kafe, sepse pasaj ju flasë dhe nuk më kuptoni. Edhe jam gati të ikë. Në këtë moment nuk e di po jam vetë shumë që nuk e di fare që do bëj, që model, që stil do bëj në thënjtë e mia. Edhe rikërkoj këtu, kam yrë në Pinterest, edhe po rritë po kërkoj që do bëj. Edhe po më pretë goce që po më bënë thënjtë në këtë moment. Mi që nuk di edhe shqip, mendoj diçka të këtil, sepse unë kur bëj ngjyra edhe ashtë edhe behar edhe nxijem, nuk më duket e bukur ngjyra të thënjtë. Prandaj them të bëj diçka neutrale, të shkoj me të gjitha edhe të jem rehat. I zjata pak edhe thonjë, sepse njerë shkoj pushime dhe una, të kem edhe njerë të gjata. Sepse gjithmonë gjithë vitin i mbajt shkurtra, kështu që thash, tani është ora t'i bëj.
sa u ktheva në shtëpi, rezultati është që këtu. Bëj fokus, bëj fokus. Thënë ka të bukura tani të gjata. French tips quen këto, nuk e di si quen në Shqip. Kjo stili, kjo modeli, mua më pëlqen të thjeshta edhe elegant. Dua ta mbledh pak shtëpinë tani sepse kam lënë rrumuj që në mëngjes. Stila e pakena, ta mbledh pak dhomën time që nuk arrita ti bëj. Edhe ka erdhur edhe mami, është në banjë në këtë moment, më duket po lahet. Edhe nga ora 4 e drekës, do shkoj me mamin në qendër tregtare. Preparations for a vacation, you know? Po shkoj përsëri në qendër tregtare. Mos gjej ndonjë fustan, sepse nuk e di po e mbani mend, por te vlogu i kaluar kisha vajtur prap, edhe nuk kisha gjetur asgjë. Edhe tani dua të shkoj me shpresën që do gjej të paktën një fustan ta marr me vete në Itali, sepse do shkojmë edhe në Itali tani. Nuk mundem të shkojmë me rroba të thjeshta. Kaq, ishin të rejet e mia, filloj me punën, sepse do dalet e mami tani nga banjo dhe do filloj. Nuk e bëra asgjë. E nuk kem gjetur shtëpinë, kështu që po filloj. Ju bëra pak mami të haj supë me patate që nga ka bërë, sepse u kthej nga puna edhe do të marrë unë tani me zorë në qendër tregtare, kështu që të haj pak të këtë fuqi. Ta mundem të arrejnë në përdyqane. E lartë tani mami nga ka veshur sot që gjinkse, bluz të bukur. Si qup ke vogël më je bërë? Si yll? Të bëfë mirë. Bujro. Ma, hajde që të të humbëm trenin. Unë me të njëjtin outfit, me të njëjtat vlog, si e që me ndërndihem në këtë moment, por s'ka që. Dhe jeshtë mirë se do vesh përsa vesh. Po, këtu që ka dritë dhe të shikoni outfitin e mamit. Outfit of the day nga Clarita Colli. Bershka, bershka. Bershka, bershka. Bershka, breshka, kapshtica. E, çantën, duhet të tregoj pak çantën. Çanta Michael Kors. Mirë, shumë mirë, Michael Kors. Çanta Michael Kors, 5000 lekë nga kapshtica i ke marrë. Një punë bën, edhe ajo që është 300 euro, kjo që është 5000 lekë. Mami. Të juve që i kini marrë ato të shtrejnë, dhe mami ka që ka ka që me. Bravo, mami. E lëndim, shumë mirë, nuk e duke vresë më vjetare. E keni dëgjuar për korçarit që janë... Kërnace? Është e vërtit? Pedo një gjë interesante, mami? Ja ta shikoj? Ah, linoj zez, është për në plazh, ha? Shumë e bukur është. Po, ti më the të mos të le të blesh as edhe një gjë. Kështu që lera atje që ishte dhe vazhdo shiko thjesht, shiko. Atje ku ishte, po. Juve, rini bashk me mamin, me shoqen, me çdo njeri bashk në dokimasire si quhen? Në këto të provave, në dhomat që provojmë. Në dhomat që provojmë rroba. Sepse unë me mamin, unë gjithmonë bashk. Ç'a provon mami kur shkojmë në Zara? Që mos kemi nevojë të marrim umbrellë kur shkojmë në plazh. Drejt detit skemi. Po, pa pa një bukurie. Jam kthyer në shtëpi, edhe u ktheva vetë sepse mami u takua me babin edhe ikën për kafe te Mikeli. Desha edhe unë të shkoj në Mikel, por u ktheva sepse nuk isha ngrënë në drekë siç hëngri mami, qellën me patate, kështu që thash duhet të shkoj në shtëpi të haj sepse ndindëm edhe 3-4 orë të mira në qendër tregtare dhe pastaj barku më bante. Nuk e hapa fare kamerën, thjesht erdhe në shtëpi dhe bëra këtë gjë. Kështu që tani ka erdhur ora, ti tregoj që kemi marrë, unë prap nuk gjeta asere një gjë, por të pak të gjeti një dëgjera mami. Këshim që t'ju tregoj që mori mami, mori njerë këtë bluzën. Këtë bluzën e kam edhe unë, më duke të kemi të njëjtën, do me thënë, më duke të është fix si ajo që kam una. E mori në masën medium, edhe është një basic, shkon me të gjitha, shumë e bukur, i thash mere për 9 euro që është, se jo. Pasaj kemi këto pantalonat, i mori mamin për nanën. Sepse mami im kur del nuk mendon vetëm veten e saj. Ishin masa të mëdha, extra large janë këto.
Edhe prandaj ishin edhe 8 euro. Ishin nga copat e fundit që kishin ngelur, i pa mami. Edhe mua më pëlqej shumë materiali që ka. Janë beige, shumë të thjeshta, shumë të bukura. Ja mori nënës, nëna ti gëzosh. Do ja çoj tani sepse mami me babin do shkojnë në Shqipëri, tani që unë do shkoj në Itali. Prandaj si vjet nuk do kem mundësi të vi në Shqipëri dhe jam mërzitur sepse nuk jam mësuar të mos shkoj fare në Shqipëri në behar. Edhe që do bëj pushimet në plazh jashtë Greqisë. Unë do shkoj te motra, por nuk do rim në Milano, kemi prenantuar, na ka prenantuar Avia Travel, një Airbnb në Puglia. Puglia më duket quhet vendi atje që do shkojmë. Nuk i di edhe unë shumë mirë sepse nuk u morë edhe shumë, siç e keni kuptuar. Motra i di këto gjërat, Avia Travel i di këto gjërat, unë nuk i di shumë mirë. Unë thjesht do shkoj atje do bëj banjë. Por besoj edhe shpresoj që do kalosh shumë bukur. Vazhdoj sepse nuk e di pse fillova me këtë gjë dhe nuk pushoj unë apo fillova. Mbaroj me gjërat që mori mami, me këtë të fundit, mami mori këtë. Janë rroba banjo, është trupore, shumë e bukur. Më pëlqen shumë ngjyra, edhe mami prandaj e mori sepse i pëlqen shumë gjyra. Është në kuriz e hapur. Këtu para i mlitë dhe mami barkun që ka edhe pak bark mami. Ishte dhe shumë buluese nga mbrapa. 20 euro bënte kjo këtu. Edhe këto ishin gjërat që mori mami. Edhe unë mora dy gjëra. Mora këtë këtu. Tani juve nuk e kuptoni shumë mirë, po është një gjaket me mangë të shkurtra, është për vrap, për gjimnastik. Një sekundë ta vesh ta kuptoni, tani jam edhe me fustan nga poshtë, edhe nuk do ta kuptoni mirë, por unë e mora që ta vesh si bluzë, jo si gjaket, sepse është një gjaket shumë e ngushtë, që ta mbledh trupin, edhe unë duhet të jem e mbledhur kur dal për vrap. Nuk duhet të jem me diçka shumë të lirshme, edhe është disi kështu, të mbledh shumë, do me thënë këtu në mes, të bën shumë mes të bukur. Ka këtë ngjyrën jeshile, e shikoni, edhe më pëlqevi që këtu mbrapa ka këto. Tani, juve shikoni me fustanin që kam nga poshtë, me ndojni me streqe, jo me këto, por më pëlqevi që këtu mbrapa ka gjepa. Kështu që, do me thënë mundem t'i vetë qelsat e shtëpis që gjithmoni mbaj në dorë ose telefonin, nuk e di po do t'a mbaj telefoni, por kur t'a provoj, do ja u them, unë do la 2-3 herë për vrapë dhe tani ndihem si kur jam fitness gal. Jo, por ishe 12 euro, kjo bluza më pëlqevi edhe thash, se jo. Edhe kjo është në masën në small më duket. Edhe e fundit nga blerje tona të soqme është kjo fustani që do desha të ishte fustan për natën, por jo, nuk është. Është të i dukshme e gjitha, kështu që këtë fustanin e vesh me rroba banjo nga poshtë, është nitit e qepur, nuk e di si ta them, e ka edhe kurizin jashtë. Do ta shikoni kur ta vesh në pushime, sepse tani nuk ka kuptim, por është i gjatë deri poshtë. Ishte 20 euro. 20 euro për diçka që do ta vesh veç në plazh. Por me që nuk gjeta asgjë tjetër, edhe isha thjesht e mërzitur, thash, Elena merre, s'ka gjë të paktën të kemi diçka ta gëzojmë, ta marrim me vete te pushimet. Kështu që këto ishin blerjet tona. Unë tani duhet të bëj një banjë, të vishem, të bëm gati, sepse do dal, edhe do ju marr edhe juve me vete. Do dal me Nadjen, më dërgovi Nadja, edhe nuk e di kush tjetër do jetë. Unë thjesht më dërgojnë, hajde dalim, them, okej, një sekond, të vishem njërën tjetërën, edhe pastaj kush të dojtë të vi, le të vi, nuk më intereson. Unë thjesht them, okej. Nadja do më vras po u vonove, kështu që i ka. E kam bërë dhomë rrumuj, më duket nuk e shikoni, mirë që nuk e shikoni, por unë jam bërë gati, kam veshur këtë bluzën këtu, kam veshur sorç të zeza nga poshtë, do marrë edhe çantën që kisha që parë, Nadja po më bret nga poshtë edhe unë por je po flas te kamera për kontentin. E i bëra pak flokët kështu ka çurela, i lash poshtë, u lueva pak sepse juve ju lash që parë që ju tha që do bëj banj, nuk ju tregova asgjë, nuk kisha kohë. Edhe prapë jam me vonesë. Kështu që ikim. Ja ku po më presim ja. Kush është brenda? Pa, Nadja dhe Haris me muzikë. Grupi tani ka oreksë për xhiro me makinën, kështu që thënë të dalim jashtë Athinës, nuk e di ku do shkojmë, unë thjesht yra në këtë makinë, edhe diku do më qojmë. Qëka se për atë punë, asë njeri nuk e di se ku këj grupë sonë të do përfundoj. Forma, mezi të lartë, mezi të lartë. Për atë punë, të gjithë hymë në këtë makinë, pa ditur ku po shkojmë. Jemi bërë gati për të ikur diku jashtë Athinës. Listo.
duket se çfarë nuk po dëgjohesh ajo që un po thoja, por që jashtë frin shumë erë, edhe jemi këtu me Harin. Ja. Po presim gocat se kishin vajtur të marrin suflaqin, ndërkohë që neve do gjenim diku të parkojmë se ka aq shumë njerëz sa nuk mund të gjesh më asnjë vend të parkosh. The next day. Mirë mëngjes nga dita tjetër. Kam t'i them shumë gjëra. Është e diel. Nuk e di ku e lash vlogun, ku e mbylla, po e mbylla, sepse si u thash kur hyra në makinë, që grupi kishte Orex për Xhiro me makinën, kështu që vajtëm jashtë Athinës, jo shumë larg, do një orë, kështu që vajtëm në një beach bar, vajtëm në date. Atje nuk mundesha ta hap edhe shumë kamerën, sepse kishin muzikën full. Vajtëm atje kërcevëm pak, ndejtëm atje do një orë, dy orë, maksimum. Kur ishim atje, ishim në një tavolin, edhe në tavolinën tjetër, që ishte afër nesh, ishte një grup me të huaj. Kështu që i pam, ne kërcenin, ata pinin njërën tjetërën, okej. Okay. Edhe në një moment, e gjitha grupi që ishte atje, iku nga në tjetër, edhe kishte ngjelur thjesht një gocë atje, që kishte vënë këmbët lart të tavolinës, kjo është story time tani, edhe ishte shtrirë gjitha kështu në karige. Edhe i kthevëm kokën edhe pasha të, thash tani pse kanë lënë vetë, kjo nuk është mirë, dukeshe që kishte pirë. I bëra kështu me dorë, je okej, okay, are you okej, okay, domethënë. Edhe më tha, kam. Vajta, unë e pyeta, je mirë, do ndonjë gjë, do pakuj njërën tjetrën. Jo, më tha, dua pak verë, diçka të këtillë. Se i flisja una, erdi njëra nga grupi që kishte ikur. Edhe pastaj erdhën edhe gjithë të tjerë që ishin, katër goca më duket, diçka e tillë, katër goca. Edhe më tha mua, ç'a ndodhi, ke ndonjë problem njërën tjetrën? Më thash, jo, thjesht pyeta gocën po është mirë, sepse më tha hajde këtej. Edhe më tha, jo, mos ki me ra, kësh motra ime njërën tjetrën. Edhe thash, si ka mundësi ta lesh motrën edhe të ikësh kur është në atë situatë, nuk e di, nuk e kuptova edhe shumë. Edhe pastaj fillovën të gjithë edhe na flisnin, na thanë që na pëlqen shumë Greqia, edhe këtu njerëzit janë shumë të bukur, edhe të gjithë janë të qeshur, edhe neve na pëlqen shumë. Vim për era të 10 më duket tha. Edhe i thash nga ku jeni, si ju duket këtu nga ku jeni? Edhe më tha jemi nga Rusia. Dukeshin edhe goca të gjatë, të bardha në fytyrë, në tru. Pastaj ika, sepse nuk kisha vajtur vetë, isha me Rainën atje dhe po flisnim të gjitha bashkë. Edhe pastaj unë ika vajta te tavolina ime, pastaj erdhën të gjithë ato, edhe po kërcenin me ne. Edhe okay, kjo ishte thjesht një story time që t'ju them pak a shumë çanto di dje, që nuk mundesha ta bëj vlog. Kaluam bukur, njohëm edhe njerëz të rinj, që ta mbaroj story time. Pastaj u kthem në shtëpi. Isha dje me Harin, Nadian edhe Rainën. Kështu që vajtëm të gjithë nëpër shtëpi. Unë erdha në shtëpi dhe yra direkt për banjë, sepse isha djersitur. Edhe se isha në banjë, thash, kamera, ku është kamera? Edhe pastaj mbajta mend që kameran e kisha lënë te makina e Harit. Edhe i dërgova mesazh, Hari, të lutem, ma sill kamerën. Më tha, tani nuk ka shans, më tha, të çojmë nga krevati im, ishte shtrirë. E kështu që sot orë ka vajtur 2:30. Edhe ma solli kamerën tani, prandaj edhe unë e hapa tani. Unë jam zgjuar që në orën 11 të mëngjesit, që ta dini. Hari u zgjua para gjysore, edhe prandaj ma solli tani kamerën. Kjo ishte nata jon dje, kalovëm bukur. Edhe sot është një ditë tjetër, është e diel, edhe nesër ikim. Kështu që unë jam zgjuar që në mëngjes kam bërë punë, kam bledhur rrobat që ishin në balkon të ndera, kam larë një dy rroba që dua t'i marr me vete në dorë, edhe i kam der jashtë, kam bër makarona, kam bledhur pak dhomën, sallonin njërën tjetrën. Edhe tani duhet të avash të filloj të nxjerr rroba, të filloj të mbush valixhen, sepse jam vonuar pak. Kam marr kafen time tani që të mundem t'ja dal. Hangra pak e mora veten, edhe tani është ora të zjedh rroba. Edhe kjo është gjëja më e vështirë, ju kam thënë. Edhe durim edhe shumë ditë, domethënë data 7 nisemi, edhe kthehemi në datën 18. Kështu që do jemi shumë ditë atje. Kështu që duhet të marr edhe unë shumë rroba. Kam një valixhe të madhe, 20 kg, e nuk e di po ja u thash, por nuk do shkoj vetë në Itali, do shkoj me shokun tim, me shokun Misterios, që e dini të gjithë tani. Kam në mendje që do shkojmë te motra ime, kështu që do i vjedh edhe motrës ndonjë rrobë. Nuk kam kohë
shqetësojnë shumë. Sepse edhe të mos marr një pjastër, ose të mos marr shampo, ose të mos marr peshir, jam e sigur që do t'i ketë gjitha motra atje, kështu që jam i qetë. Në që të filloj tani? A, do marr këtë bluzën. Një outfit tjetër do jetë, jo ki fustanin brapa, po këtu para, që ja u kisha treguar që ishte një set që ma kishin dërguar nga Rivol. Shumë pëlqen, është bluzë edhe fund ka poshtë. Tani do të gjej fustane. A, do marr këtë fustanin të gjatë që e kisha marr edhe në andro me vete, fustanin të zi, të gjatë, shumë i bukur. Kam edhe këtë të bardhën që si vjet nuk e kam veshur, e kisha marr vitin e kaluar nga Zara, edhe është i gjatë i bardhë, kështu që do ta marr edhe këtë me vete, sepse besoj që diku do gjej ta vesh edhe këtë. Vazhdoj me robat edhe shpresoj të shkoj mirë kjo procedura. Situata është kjo edhe unë nuk e di që të bëj në këtë moment. Dua thjesht të qaj. Më erdhi edhe mamka në shtëpi nga puna edhe të dielat punon. Nuk ka pushim kjo zonjë këtu që e shikoni. Vuri tani të haj edhe deshët ju tregoj që mami ka nxjerr këto si pulla të kuqe. Si pulla të kuqe, po, në gjithë trupin. Yeah. Ja, këtu duken më mirë. I shikoni, janë shumë, do me thënë, nuk e di. Edhe kishim vajtur në spital me mami, ishte këthere nga punë edhe i pashun këto puçrat, këto pullat, si njolla. Njolla, po, të kuqe. Edhe unë tremba, i thash mami hajde të shkojmë në spital, se ishte dhe djelë dhe nuk ishte doktor privat, sepse të shkojmë në doktor privat të mbaronin punë. Vajtëm në spital, i thanë mami të disë hapje, veta një dhe një kremë. Po madhë të quen ato, të përgatiturat. Po, po madhë. Ditët e para i ikën pak, u qetsuan, edhe pastaj i iknin ato që tishte edhe nëzirë të reja, gjdo ditë ka në një vënd tjetër. Dhe me thënë sot, mund të ikën ato që ka në kuriz edhe nesër të nëzirë në barkë. Pësi nëzirë këto? Po ta di një, do një do të fare. Të kruen të një. Ditët e para i krueshin. Para se të dilin njollat, kisha kruaj dhe të nukit. Se tip allergjie lëkurës a doktori, një loj allergjie, mund të të ketë bërta, ose në një ilaq rogash, ose rezet e dillit, ose ka arsyet të ndryshme taj që. Unë për i rrët të pare shikoj këtë gjë. Edhe nuk ju kam treguar që na ka erdhur pasyra për salonin. E kishim porositur para një dy muajsh, edhe na erdhi tani, u vonua shumë, sepse kishim bërë me porosi, edhe do ju tregoj tani, por është nga ana mbrapsht, nuk e kemi vënë akoma në mur. Se dy muaj deshtaj që ta bënte, tani do edhe babi dy muaj që ta bënte. Po, do edhe babi tani dy muaj që ta marr veten edhe të thotë okej, le ta vënë se kemi lëndam. Edhe një sekond t'ja tregoj. Ja ku është edhe pasyra, e kemi vënë këtu në tavolinë të ri derisa ta ve babin e mur. Edhe ka këtë formën të shregullt. Edhe e morëm kështu sepse kemi gjithë salonin, do me thënë klasike, me ngjyra neutrale. Edhe thamë të bëjmë një ndryshim. Edhe do të vëmë në këtë mur këtu që të shifemi para se të dalim, të jetë outfit of the day check. Ma, nuk e di që të marrë me vete. Kam zirë shumë, po nuk e di që të zirë. Po zmerë edhe shumë. Se të po ngele kërish, ke të motrës, ndrojë. Po, me atë të thashe dhe unë që ta. Edhe të mos mbushë në validët, shumë ti ndani për gjysëm. 4 ditë vishet, aty më kështë sot më dhe të vendetën tjetër. E jo, tani se të zirëm edhe foto në Instagram, dhe të kemi outfit e shumë të ndryshme. Pra ndaj. E mirë, dhe në trupis në importa, dhe... Në jebë Tjetër një sytë ku garderobës në ndëtë. Ma ti si ndisht që për herë të parë do shkoni në Shqipëri pa gocët, do shkoni vetë qifti. Ju lam, më në fund ju lam vetë. Edhe mirë, edhe keqë. Edhe mirë, edhe keqë. Di mirë se do vete ati ku dua unë, do ndaloj ku dua unë, nuk do më shmeni ajtikëm. Ose në për njerës, ju juve nuk i njifni edhe... Po, në për vizit. Në shok, e. Po, unë di e mirë në shpi që do jem vetë. Dhe mësërsh, të një dhe i një romantik me papin. Ahaha! Situatën e dhomë është... E kejtë. Bëjt një rëmuj, edhe tani ka marrë në telefon motrën time dhe i tregoj e robot edhe i them, këtë marrë edhe këjo. Edhe motrën më tha mos me razi. Pas shumë orve, më duket që kam mbaruar, më duket. Nuk kem edhe sigurt. Kisha marrë shumë në fillim, pastaj fol edhe me motrën, hoqë edhe shumë gjëra, kështu që tani më duket është tamam valixhja, edhe kam lënë në vend, sepse unë do shkoj në Itali.
Dhe do marr edhe atje gjera. Do me thënë do me jap motra gjerat e veta. Mësa që ka bler pus për babin që duhet t'i marrun me vete. Edhe për mamin diçka kishte, edhe për mua ka. Edhe unë basi do shkoj të ble do një gjë si ju thash. Kështu që lash pak vend. Dhe tani është ora 2 të bëj unë një banj. Duhet t'i laj edhe flokët. Kaq. Mirë mëngjes nga dita e udhëtimit. Ma në fund erdhi ora të ikim nga Athina. Do ikim nga Athina. Edhe të shkoj të shikoj motrën time. Sa e lumtur jam, o zot, o zot. Sa e lumtur jam, o zot, o zot. Për një orë ikim nga shtëpia. Për një orë do shkoj në tren. Do marr trenin, do marr aeroplanin. Edhe do arrij në Itali. Tani po e mbyll edhe valizhen. Nuk e kisha mbyllur sepse vajta në supermarket mora çokoladë për motrën time që t'i ve brenda në valizhe. Kështu që tani ka erdhur ora ta mbyllim. Më duket i kanë të gjitha. Më ka kapur edhe pak stresi i udhëtimit. Po kam haruar diçka, po s'kam haruar diçka. Nuk jam edhe shumë e sigurt, po shpresoj t'i kem marr të gjitha. Motra do vita më marr nga Milano. Mua edhe shokun tim. Edhe dorim një ditë në Bologna, atje që te shtëpia e motrës. Edhe ditën tjetër do nisemi për Puglia. Puglia është një 8-9 orë me makinë nga atje që është motra, kështu që do ta bëjmë udhëtimin bashkë. Sepse motra është lart në Itali, ne do shkojmë poshtë. Po e marr valizhen tani, ta çoj andej ta kem gati. Edhe unë jam bërë gati, jam veshur, kam veshur këto pantalonat e reja që kam marrë. Do vesh edhe këmishën jeshile nga lartë që duhet ta kem në dollap në këtë moment. Le ta marrim tani sepse unë nuk e kam edhe shumë mendjen, do ta haroj. Edhe do jem shumë rehat në udhëtim. Kaq, ika. Erdha në koridor, edhe nuk ju kam treguar që babka dje. E vuri mami dhe e bëri pun babi. Kështu që ja shikoni, shikoni, taran. Shikoni që pasyrë të bukur kemi këtu, shifni. Vurëm edhe të raftin atje, që të kemi që t'ilem qelësa gjara kur vim nga jashtë. T'ilem këtu që mos i humbim. Edhe mu më shkon shumë, do vëmë edhe do një kornizë dhe një që për decoration. Por shifni këtë pasyrën tani. Shifni, nuk e di, unë kam rënë dashuri. E mësoni dhe juve po ju pëlqen. Sepse nuk e di po gëzojmë vetë, mund pëlqen tepër. Ja ku jam edhe una, do nxjerr këtu outfit of the day me tripodin tim të madh. Tani edhe me këto shapka të bukura që kam për shtëpi. Mundeni të kuptoni që do dalin super foto. Bravo babi, të lëmshin duart. Që e vure edhe pasyrën, e vure edhe raftin. Edhe na i bëre shtëpin të bukur na i bëre. Era në tren, unë arrita në stacion që të marr trenin. Edhe kuptova në atë moment që nuk kam bilet për aeroportin. Atë moment e kuptova. Edhe shoku im e merr trenin një stacion para mua. Dhe morën telefon, në atë moment kalonte treni, për 2-3 minuta kalonte treni. Thash, "Të lutem shko më merr një bilet, sepse nuk kam," e kuptova tani. Po të kapën pa bilet të aeroporti. Pastaj pagon shumë më tepër. Më duket bileta kushton 10 euro, ti pagon 9 euro. Bileta. Edhe vrapovi, mezi e kapi trenin, por ja dola. Ciao bella. Fol, fol, ciao, ciao. Do shkem në Itali, ciao. Jo, re, pa e për sigreta në Itali. Jo, re, kam thënë që do shkem në Itali. Zoj, ciao. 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 Ciao, bella. Bëj pak praktik, se do shkojmë në Itali duhet të dim të flasim. Më pëlqen çanta jote, do ma japësh. Është lëkur, nuk është lëkur e vërtet. Është lëkur fake, nga ato me 10.000 lekë. Po më pëlqen barabartë kjo çanta, si bag pak. Arritëm në aeroport tani. Tani dhe të gjejmë gates. Tu jam popën vloga. Dhe të gjejmë dates, ku do t'i lem valigjet. Edhe mua këto më stresojnë pak gjarat. Kështu që themi të shkojnë t'i lem valigjet tani, t'a bëjmë check-in-in. Edhe pastaj të rrim rehat. Si... Nuk e di. Me dy valigje në dorë, si që duhet. Sa i lam valizhet, yrëm në gate, edhe tani në than që kemi rrugën të gjatë. E 2 km që darim të gate i jonë, kështu që po shkojmë ndej të qejmë edhe diçka të hajmë, sepse ka vajtur ora 4 gjys edhe në hajt buk, ka që kam diçka tjetër të them. Mos, mos.
shiko rrugën, pastaj kamerës. Tregoje pak qiste që duhet të... Rrugë të madhë që një berë në satari. Do hecim të. Mirë, nuk hecim, jemi këtu, do me ta. Ka që po hecim, por disa nga këto nuk punoj, që që edhe do hecim. I'm getting tired of your bullshit. I'm tired of your voice. I'm getting tired of the way you leave me hanging with no choice. Morëm të hajmë pizza, ullëm në Veneti. Edhe gjdo herë desha të them që bëjmë të njëjtin gabim. Sepse morëm një sop pizza, 5 euro. Ndërsa kur e merë në Athin, take away një pizza, e merë 5 euro një pizza të gjithë, jo një copë. Por në aeroport e dini të gjithë besoj që janë të gjitha super shtrenjtë. Kishte një dyqan tjetër që i kishte patatet, kishte 5 patate pranë. 5 patate, skuqira, jo më shumë, jo më pak. Edhe bënte 4 euro gjysë. Një shishe Coca-Cola. Një shishe Coca-Cola sa bënte? 4 gjysëm. 4 gjysëm. Në bëftë mirë. Thoj njerëzve ku do të shkojmë të një. Thoj njerëzve, ku do shkojmë? Starbucks. Në Starbucks? Jo, nuk shkojmë në Starbucks. Nuk do shkojmë në Starbucks, pse? Kojmë të marim dy kola. Dy kola? Kola upa po Coca-Cola? Upa. Dhe bëjmë 5 minutes craft. Se ndrove mandim për Starbucks, dhe që të pish kafe ti? Të pagojmë 15 euro për një kafe, dhe të orim atje gjysë more. Starbucks normalisht është trend, me thënë si kafe, normalisht kafja këtu në Greqi është 2 euro, në Starbucks e merë 5-6 euro. Edhe i thash do të marrësh edhe Starbucks edhe në aeroport Starbucks, dhe me thënë të paguajmë 15 euro për një kafe. Po më thore pëse s'ka problem. E mori kafen. Tha do mërë Coca-Cola, po e mori kafen. Unë nuk mora për vetën time, do pi nga ky. E mirë, nuk është kafja me mirë që kam pirë po, është e mirë. Gjejti u hape dhe bet nami, duhet të presim qithë të radhen që të imë branda në gjejtë. Jemi në radhë, po presim të ymë edhe kemi një gunes të vogë. Nuk e di po më dyqonit, të më dyqonit dhe so. Ishte të ikim nga ora 5:25 edhe tani është ora 5:30 edhe të ikim nga ora 6:10. Jam edhe në dritare. Sërëm në aeroplan, po nisemi për pak dhe kemi rrugë të mbarë. Në dërë më shikon. Lere njerën. Na. Ja su qëni mistik. Mistik boj. Nuk e di që kanë bërë këtu në aeroportin italian, kanë hedhur lek. Shumë lek. Shumë lek. Por nuk e di. Shka aty të... Një mrekulli. Shikoni, sa është Eliana, sa është koka i David atë. You look so gorgeous and beautiful girl. Oh, that's so awesome. Në aeroport. Kush erdhi motrës? Erdhi motrës, ka vetë motrës. Ço më ke bër? Pse ku e mori inspirimin? Dua të ma ta të. Nga ajo fotoja jote. Do e tregojmë pastaj për këtë foto. Inspirova. Nga kjo këtu. Ishte inspirimi im. Sa pasha të foto thash tani? Këtu, do e bëjmë, barovi. Kur s'ke që bërë me jetën të ndë kështë është. Nuk të sëllë edhe unë dhe një kështë të datë. E po jo, kur të në Athin. Kur të vish në Athin, po. Do të akthej nderin. O, makina e re, të gëzoni, të gëzoni. A, po, nga breshëra. Nga breshëra. Jo, breshëra, po. Po pra e tha Eliana që erdhe e prisur e ty. E prisur. E prisur. E prisur. Ka që ke, flet pa greqishtë dhe pastaj i haron gjitha. Kur je këtu, nuk munde. Bësh qërb, qërb, qërb. Shoku i Eliana. Shoku i Eliana. Që në që mendet? Okej, pse e thua shok? Qa ti thot? E kuptua qare ka? Qa ti them? Qa të thot? It's his favorite boy.
Yeah. Do you try Mystic Boy? Mystic Boy. Do you Mystic Boy shoku I Yeah. Edhe nisemi për në shtëpi dhe regjistë të mira. Na ka ikur gjithë dita kështu në rrugë, kështu janë udhëtimet. Ç'a bash? Ndalese e parë. Kolonat. McDonald's. Afto trofa. Shtype. Do haj. Oh, më haj buk. Më haj buk. Më ndjem bau. Eliana kur hanësh jo. Living our best lives in autogrill. Në basë nëse Eliana do zgjohet e lodhur. Eliana autogrill quhen këto. Ritëm. Doli komshia. Thënë që kam bif me komshien kjo thret. Pra nda e erë nga unë që ta bëj akoma më bif bif. Daftot. Këtë sa i bunga kondicionet. O, kamera! Motra, e di që je njeriu më mirëpritës që njof në jetën time. Kjo është objektivi jetës time, sepse mami më ta më të shfarë shumë e dur. Mami, ja dule, ja të më të më të. Shifni, të një në ka vënë edhe hello këtu, që të në përshëndis. Hello, beautiful people! A, ti duke që e zezë. Njerë, do t'ju them që më duket shumë një normale të jetë e shtëpi e motrës edhe më shikoj njëgën. Sepse ishin shumër jashtë shtëpis, 5-6 orë se ishin në rrugë që po që erdhën në morën. Edhe nesër do ikëm prapë shumë orët e pas nesër nisemi për udhëtimin. Kështu që e quan të hoteli qenkave. Po, unë desha të shikoj. Dhe shikosh motrës atë këthejmë të shkoj pa marën, në kushi kushi lushen e të japëm shumë të ashurje dhe krokantini, shumë krokantini. Edhe do të them që mundesh ta kuptosh, sepse mund të një e përbaloj që... E përbaloj? E kuptoj. E perceptoj? E perceptoj që erën e fundi që ishën në këtë shpi, fillova... YouTube-in! E vërtet! Edhe, bas ka që mojve ke vajtër gjitha të subs! Ojmë, së bravo të ufë! Shumë falemderit juve të gjithë që rinjë më shikoni, mua që jam e të shmandër edhe më të nëtime. Subscribe! Ndërko klajti mrapa po frynë... Dyshekun. Ndërko i vura dyshekun që kishëm sot. Se e dhe Elbiona me gjestën e fjetën para tre jave kur ishën këtu. To! Ishte për bukurit zotit. E fryon, shtroje qërqatët, shkojmë pas 10 minutave ndëmi shte qërë. Edhe rinë të motra ime kërkon të tani, jo motra ime, Klajdi bërë. Dhe kërkovi dyshek tjetër. Edhe i thash, unë flie dhe në divan, nuk i kisha mërë. E po, asha jo e mirë pritre se më kam suar mamë. E kërtoj, tani e kërtoj. Motra në, libri, qegoje. Motra më ka sjellë dhurat të pimpër. Edhe i sole dhe milës një dhurat. I dhe studia ja. I sole dhe lushis. Kjo është për dhem kapi shenkave që kruajnë dhem kapi me këtë. Për pulla. Për pulla. A shë po va me vërim. Në atë e më. Po një shpëtojnë. Ke qyta me panë në flëkë, ty të në gjarë kjo s'kejnë. Jo mirë që jenë të shkja jo dhe. Si Megalux bosa. Unë harova që kam blogun, mirë që ma bën pa këtë. Hajde gëzuar. Gëzuar. Në kokën tate, motra. Në kokën tate, motra. Gëzuar në kokën tate. Gëzuar, burr. Gëzuar. Ti je martuar. Në kokën atij, pra. Mirë mëngjes të gjithëve nga dita tjetër. Kalamajt po flejnë, tërë është 8:30 e mëngjesit, po ma më zyja Klajdi, kështu që zjova edhe më mos e lëmburim vetë. E pash kamera në Leanë, se thash, a dy në qarë. Po, ju bëj një përshëndetje. Po, ju bëj edhe një unboxing. Se në shpinë ti me janë, që të dua bëj, ata po e lem të flejnë. Se djetë ju them të drejten, po flisim deri në rëndë dy. Kështu që tani të lem pak të flejnë gjumë, edhe pse nuk dele të flejnë shumë gjumë. Sepse programi sot ka outlet. Edhe nuk mund t'ikëm në outlet në orën 4 në bastite, se po t'ilip të flenë gjumë, ata zhërë, o, bastite. Por, nisëm,
Unboxing, po ju thosha. Tatan! Vajti mori Clyde në mëngjes për kunatën edhe Mystic Boy. Tatan! Janë të gjitha me krema amarena. Unë jam zhuar, edhe pse më fletë gjumja me lumë dërët se kam atërushin. Ju bëftë mirë, në të mirë e në gëzime ju artëshim, gjithë të mirët. Oh, good morning, zombie! Good morning, my beautiful sister! You are so beautiful! Hey, pse bën ftohtë? Bën të ftohtë në darkë, po bën të shumë ftohtë. Shi. Jo, ti është bënd të ftohtë në darkë. Oh. Oh, qa është kë? Mira. Oh, na ka marrë kunati pasticciotto. E ti, ne kam treguar. Ke bërë vlog. Qa po bënë? Qa po bënë atje? Po editoj ti këto qëkuet. Kujdes, qa do të regosh në të TikTok-un? Që veshur, ashtu me blust, me mëngë të gjata, si... Gango. Si gango. Kam ftoht. E di pse kisha më shumë ftoht. Sepse dje yra të bëj banjë natën para se të fle. E thjeta me flokët e lagura. Po, sepse unë nuk desha ti lag flokët. Thjesht yra brenda, edhe filloj dhe... E pasaj dhe mori, flokët i lava dje una. Po pse s'më kërkove Dysonin ti thaje? E që pasaj flie gjumëti? Po kur flieta? Unë dhe risa do leti nga banjo e shazuar akoma. Po shkoj e TikTok kue. Unë po dali ashtë tani të haj pak pasi qoto. Nuk e ka marrë, do të marrë tani. Ju thash mirë mëngjes. Mirë mëngjes. Mirë mëngjes, beautiful people of the world. How are you doing today? I am doing very good. How are you doing today? Very good. Very good. Buono. Bene, ciao. Motra dhe të më tregoj tani. Qa më ke përgatitur të më japësh? Ah, setin? Oh, po, Shini. Më ka marrë motra një set nga Shini, sepse e mori për vetën e saj. I thash, merë me dhe mua një, sepse unë jam zelose. Zelose. Këtu ke një pistolet. Ah, po, pistolet për masaj, për babin. Edhe për mamin. Edhe për mamin, për të dy. Edhe për Eleanën. I kisha haruar këto qorape, qorape kapa. A këto janë për mamin huna? A, po. Këto që nuk e kisha gjetur e rënë e fundit. A, të bukura janë këto. Shumë të bukura. Këto nuk i qenin shumë. Shumë të bukura. Rapsh matve, sa të mirë të kam. E do? Po, pse? Onë pëse do t'i e ka mamit? E dua. Ne kala! Mendoja që këta e këm humbur Eleana. Qa po thiluare? Tha shumë a kanë marrë kur më hyrë në shpi, po më imen që nuk më këshin marrë atër. Tha shumë a kam humbur. E kam humbur, nuk e di ku e kam qërë. Shkoj lartë, ku ishte këtu brenda. Tha shumë prince, e kisha rojtër që ta japë, se më imen që kur e bleve në kështë e mamë. Po. E do? Po. E do? Një qëndë Calvin Klein e një qëndë Michael Kors. Thjesht kësh këto. Të regoj edhe këpucet që do më japësh. E ha, këpuc naj. Të reja, pringo. Të reja. Janë nga privilegj këto, ta dish. A, nga privilegj janë. Po. Shumë të bukura. Thjesht janë 38 e të bëjmë të mua. Yes. Nuk i ka vishar asere, që? Po. Asë një herë nuk ka vishar. Privilegj të dërgosh motrës edhe këpucet tjera 38 numër. Frito, më të rëndësishme. Oh, dhurat për mua. Sinkaria. Dhurat për mua. Sinkaria. Jej. Hape, mose të rego, hape, shikoja. Nuk do jo të regoj tani, do të bëjmë unboxing bashk në videon tjetër, thjesht do hedhë një sy kështu. E, në ka vane dhe këta të bukuran. Po. Të temë dhe tona. Po. Risaj mirë që... Po. Ka erdhur ora të bëhemi gati. Sa bukur ndihem kur vi te shtëpia e motrës. Ndihem sikur jam te shtëpia ime jote. Eleana. Po. U edhe këto motra. Shih. Edhe të tjera ma jep motra. Victoria Secret Cream Fresh and Clean këtu. Parfum nuk është. Po. Parfum. Body Mist. Body Mist. Mirë me, që tjetër dua? Prandaj nuk mora zi unë nga Athina sepse do t'i marrë mbrapa. Bronzerin e ke nga Twinsy.
Twinsy, Rosh, sponsorizoni sa më shumë motërn, sepse pastaj më jep edhe mua. Do bëjmë gati, do luemi qatë, do shkojmë. Në angre, tja, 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 beauty guru. Jemi duke par first dates, që është një program trash grek. Edhe unë po shikoja ndaj duke u luer Viktor në banjë dëgjoj. Edhe Leana këtë. Hapë një derë, bëllë një dhe një dritë këtu. Outfit of the day, vesha fundin tim, bluzën time. Më kjeri parë me këtë outfitin, e kam veshur shumë herë. Edhe vesha sepse është e rehatshme, edhe desha t'jem rehat sot. Motra, ikëm! Rafsh matra. Po, po, ku na sollet prap, ku na sollet. Jo, po, i pëdeshem. Jo, jo, nuk them. Sa rritëm direkt të hajmë, hytë dërra. Ka bajtë në rrë, një drejka, shumë të hajmë, të kemi energji për shopping. A, jo, këto, po, të tjera, a. Mbaruam me ushimi. Unë e hangra të gjithën, nuk e di, e para motrës ndihem si kur haj si derë. Ja, kësh motrë ha pak, s'ka lidhje. Po, motrë hanë dy lukë e thotë, oh, bo, bo, unë busha, edhe nuk mundem të haj ma, edhe unë e kisha tharë pjatën. Shumë të mira ishin. Ishin të mira. Shumë të mira. Po, në ranë pak rënë në stomak tani, e jemi e posh djelit, e jemi, unë jam për gjundë tani. E akoma s'kem hyrë në asë një dyqan. Po, edhe dyqani i parë që sa dollëm nga restoranti e pam, është Levi's edhe duhet të nderojnë. Direkt me prezencën tonë. Të ngel hatre. Që dikush është me fat edhe gjenë gjera të bukura këtu, sepse unë, që duke ma tjenë nga mbrapa, nuk kam gjetur asgjë. Po kjo bluzë është shumë e bukur. Shumë e bukur. E të shkon me pantalonat këtu. Yes. Thumbs up. Thumbs up. Victoria's Secret Supermodel. Ta një mbushe dorën putën në qanë, thot. Qa më mëson Clyde? Deshe smolin, cetër i shumë ngusht. Më duke që është pak ngusht. Nuk e di. Prit të ta sjell. Tu është prerja pak. Të ta sjell? Po. Pa e shumë e bukur si bluz. Po, është. Prit të ta sjell. Large. Gjede e legi. Smoli. Eleana. Dë marrësh? Gjete parfum ke? Gjete parfum. Edhe, po kërkoj e për parfum, sepse kur në jetën time nuk kam marrë një parfum të mirë. Dhe me thënë të shkoj të marrë. Një të hajrit. Më mirë të mami, smonë në disa dyqane që t'jemi dhe lagja. Edhe thosht atje Yves Saint Laurent, por nuk ishte Yves Saint Laurent. Ishin ato që i bënin vetë. Kështu që thash, e duhet të marrë. Super. E gjeta me super ulli, ishte... Ishte nga 72, çmimi outletit 50, po tani kishte edhe 30%, kështu që 35 euro vetëm. Edhe ishte ishte era fantastike. Super, super. Ik, ik. Go, shopping girl, shopping girl. Bravo, motra. Jem lodhur. Më fje që me kam dhe valigjën nga atë. Uj, këtë vësh valigjën nga. Jo, kemi ta bëjmë bashkë me motrën, se të veshë është e ti gjërat e mija. Unë, njerë timen e bara, mos më ve prapë në këtë situatë, sepse është gjëja që nuk e duroj dot në jetë të mdime. Nuk e di pse harova të flasë. Aha, flasë. Po.
Bëhet brendshme. La perla. La perla. Perla. Edhe tani po ikim. Po shkojmë një xhiro kështu të fundit. Jo, nuk shkojmë xhiro, po kthehemi në makinë. Po, për xhiro jemi ne tani. Edhe do kthehemi të flenë një super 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 gjumë. Jemi zgjuar, nuk i kam treguar asgjë asherë në shtëpi çfarë. Nuk bërëm azje. A, nuk tregove që e fjetëm? Jo, azje, thjesht erdha këtu në shtëpi. E fjetëm? Fjetëm. Kaq, e ta një zhjua. E ta një zhjua. E po shkojmë pak lartë të marrëm valigjen që se kam bërë gati. Edhe unë ta një duhet, jam detyruar nga motra ime të ndimoj. Dersa unë atë që duhet të bëj, është të mos merrem më me valigje dhe me këto gjërat. Po që të bëj? Aj, pasaj duhet t'i bëj edhe një hol me që morëm, sepse kanë qeset këtu, nuk i kemi hapur pare. Po, hajde! Hajde! E po, shef do t'a një ti? Apo duhet i kishim marrë flesh? Duhet i kishim marrë flesh. Edhe, kërë t'i rrë rrë për holin, tani, me që e morëm valitën, bërëm edhe këtë mobil. Holin? Që është e pare që ka? Kjo këtu tani? Nuk është e jotja. Nuk është e imja. Është një bluz nga Nike, edhe nuk është për asë njëri nga në që jemi këtu në shtëpi, por është një dhurat. Një bluzë, së bënde, apo këtu lartë thot 24 euro, por kur vajtëm ati dhe pagojmë, në thëmë që bënde 16 e ca, 17 e qka të kështë. Pasaj këto janë underwear, po, janë... Janë mbathje. Mbathje, sepse gjdoje që vi unë në Itali marë mbathje, ose po nuk e erdha i thë motrës më bli mbathje, kështu që... Por, gjithi Rihanna të Nike-u një bluz shumë. Të Nike-u? Të Calvin, një bluz shumë të bukur. Po, nga robot bleva një gjë që është kjo bluza këtu. Ashtë pëmëng. Ashtë një bluz besh me shkronja portokalli që vishet si për trupit. Po, kaq? 20 euro. 20 euro. Shumë të shmimimi. Super të shmimimi. Ajo që ne vedeshim nga Calvin ishte një bluz dimrore e lesht. Po kushton të 90 euro. Ate që ka edhe motra po e kini parë që është e zezë që thotë këtu Sikej. Sikej? Aja është besh. Me të zezë. Eta është Sikej. E ishë shumë e bugur, po ishte 20 euro dhe është që... Lere. Una e bleva një koleksion 50 euro, ata e kam vërë në outlet në ndjeta. E, ta një. E, ta një. Po, unë jam gotë se menqër. Jam ekzemplare. Po, të gjesh pra 50 euro, më mërë edhe mua. Këtu kemi parfumin që mora. Quhet Bronze Goddess Nuit. E bura në dorë, bashkë me disa të tjera dhe kjo më pëlqevi më shumë ka të gjitha. E, dhe ishte dhe 35 euro, që është super qmim për parfum. 50 ml. E, kur hyrë, ishte standi e stëlodër. Po, edhe i thashe Leandës, kjo Bronze Goddess për në shumë mërë të mërë si parfum. Po nuk ishte atje. Edhe, vajtëm të paguaj në diçka tjetër që mora. Edhe, shkon e lenëm të zotë, a shive të tjetër, po kjo është? Kjo është bronze. Nëjë, su mi thëshë Bronze Goddess, normalin kjo është nëjë, po ishte me e mirë, faktikisht të sjerë. Në të njëtën të qenë motra bledi. A, super fokus. A, mbleva këtë concealerin e Estée Lauder që ma kishte dërguar goca e Twins Cosmetics. Po ishte pak erët ajo për muaj dhe gjeta këta. Kjo duhet jetë fix në gjyra ime, shpresoj, besoj. Ishte concealerin më mbulues që kam provuar në jetën time. Edhe unë në mëngjes që po luesha, mora këtë nga make-upet e motrës edhe më thash pak erët, por e vura edhe më mbulogi të gjitha. Edhe gjetëm 18 euro. Super, The Cosmetic Company quhet. A ishe famshme ajo si dyqan, se ka shumë brendet të ndryshme. Po erdhët në Itali, duhet të shkoni, se ka gjera Tani ti tregoj që i mora babit. A po, tregoj babit. I mora babit. Qorapka. Qorapka, nga Tomi, që të fingjeri. I mora 10 euro. 10 euro. Shumë mirë. Shumë mirë. Dypan. Dypan. Dhe e pas kam dullur e po më po e hapë të barë barë. Ti zdoj marrësh me qese. Po. Qa ke që shefti? O, qa ke që shef o nash? Edhe i bleva babkës ti me dhe këtë bluzkën, prap të Tomi të qëtë fingjerit. Më duke që babi ka një bluzë kjo. Edhe po më duke që babi ka një bluzë kjo. Po fix kjo, do me të fix thua. Fix, fix. Po unë mora edhe ja tregova balaje, më thaj që pëlqeje. Klajdi po shkon të namarë pizza se e kemi porositur pizza të hajnë. Me që thash për Klajdin dhe ju tregoj edhe që bledi Klajdi. Si e lide këshu ma beti. E, që kanti? Ure! Nga Calvin Klein, Klajdi mori. Calvin Klein. Klein.
Klein, klein. Mori këtë rrë banjo, të verdha. Një ngjyrë që nuk bie edhe shumë në sy. Toni që... Shtu, e thjesht. E thjesht. Edhe mori edhe këto me ullje, Klajtin, jeste 7 euro. Shumë mirë. Qa shefti, në të gjithë këta, aty, qa shef? E bukurin të ndë. Obvio. Në fund baraj me Tommy Hilfigerin prap. Tommy Hilfigerin. Këto këtu i ka bler shoku i. Edhe i ka marrë këtë bluzën këtu që është fantastike. Kafe. Po, po, i ke shok. Qare ke? Shok. E ka shok. Se ka shok. Nuk e prisnim nga ty Eleana, mos na thuash që nuk e ke shok. Mos jeni pak invaziv. Jo, po themu unë tani, a? Mos po bëjm pak violinë e privacy. Do të lani ka thënë të gjitha, e kam shok, thotë. E juve thonë, po jo po mo e tani ç'ç'a doni ti them? Ç'ç'a doni ti them? Jan ato gocat që janë pak më të vogla, mos e duket për të shkruar mesazhe, më shkruajnë Angela, na thuaj çare ka ta shokun Eliana, e ka shok? Apo se ka shok. Edhe pse nuk na i thua, unë nuk e prisja këtë gjë nga ty Angela, pas ka vjet na e godasë që ashtu në besë që nuk në thua për e ka... Like, oh... Relax. Të i gjitizi? Se, barë, unë bëjë shëqeri ma të shokë. Nuk bëjë një bëjë shëqeri. Shëqeri, mund të flini rehat në ato. No? No? Si. Ta marrë muna këtë bluzën. Ta marrë muna këtë bluzën se më shkonë. Mere. Po e mora pasaj do qosh. Jo, mërë. Rof, shfalenderit. Kja është bluza ime. Edhe kjo bluza kushtonte 28 euro. Shumë nice, shumë bukur, edhe gjëja e fundit në këtë hol është përsëri e shokut tim. Një bluzë tjetër që kjo është dimërore. Shumë të material të bukur ka. E paj. E butë. Shive që atot këto, shive. Që atot? Shive që atot. Që atot? Që atot? Shive. Premium cotton. Po prandaj, e ka si është, nuk është cotton normale. Cotton. Premium. E ka zëllë direkt nga Egjipti. Direkt! Edhe kjo bluze kushtonte 38 euro gjys. Shumë e bukur, shumë nice. Ka qishin? Ka qishin e koli, tani më të dori kulloj padicën edhe unë dori. Jo! Më shumë nga të gjithë e jem gëzuar për këtë parfumi. Dhe jem shumë e lumë tërë që ari ka një pik të jetës time që më ndëm të blen një parfum të një. Bravo, mota, jam e lumë tërë për të shpirti mu. I really want to party. I think you're such a hottie. It's gonna make us go mad. It's gonna Oh yeah. Atëre, kam setin tim. Këtu është një set lino i bardhë. Po. Edhe një me pantallon. Pantallon. Me jelek të dyja sipër. Me jelek. Të dyja. Wow! Unë pse nuk kam asnjë me jelek? Tu kam pantallona kafe lino naked. Të bukura. Po tani duhet të shohim çfarë do marrë motrushka. Çfarë do marrëm ne me? Pizza. Pizza. Hajde hape, hajde hape, hajde hape, hajde hape, dërëm, dërëm, hape dërëm. This is delivery boy. Delivery boy, hello. Sa lek do? Tipsa. Ordero. Do t'jap si tips shifë. Tipsi ma i madhë në bot ishte kjo. O, një po që jam e fatë. E kam pesh si nuk kam kolla. Nuk e pre, e pre vërë, e prerësh. Nuk e pre. Merë fustanka. Fustanka edhe fustanka edhe më shumë fustanka. Se mos marrë me fustanka. Ha? Po. Pop, krevati motri. Ajme mos e trego krevatin e pashë. Motra më dhëtë. Mos e trego krevatin që e kam bru mujtë. Klas. Elana qa unë bushë. Kreti meriton. Storç. Femër, klas. Tëk, tak. Të kuru të tak. Falas nga motra. Gratis. Gratis. Grash, motra. Je motra ma e mirë në bot. Jam. Që me jetë pustana. Jam apo s'jam? Falas. Jam? Je. Apo s'jam? Je! Je jetë. Je dashurije. Je një shpirt. Si zemër. Unë mbledh. Eri këtu edhe mbledh gjera. Si plera gjire. Na, do i provosh këto? Ma sa plera gjire! Do i provosh këto? Se njësu o gjë? Do i provosh këto që më të kruhet trupi për i do. Ma sa plera gjire! Na, hajde këto, me. Pa, të me do dhe da jo. Nuk është e vërtet me mo. Do ik, do të... Lere që a thot a i, po lere që a thot a i. A i do në të nëndaj. Nuk e di, sot jam bushur me durata, me dashuri. Edhe ku mu të krevati që i thash më stregoj, e zotim. Imagino do të thosha tregoje.
Atje që nuk isha asnjë parfum të mirë, sot u bëra me dy, më dha motra një parfum Hugo Boss, sepse më tha që ka shumë edhe sa të mirë që të kam e motra. Situata është kjo, valizhet janë të mbushura, por gjërat nuk kanë mbaruar, jo. Ja, të mbyll. Mbyll. Beef. Beef me valizhet. Nuk e di po do ngrit dot Clyde këta me shokun ta. Kam kaluar një 3-4 orë të mira që thjesht po bëhemi gati për udhëtimin. Pastaj fjetëm, sepse na kapi të gjithëve koka. Fjetëm 2 orë. E ora është 2 natës, edhe do nisemi. Hajde këtu me mua ta mbyllim videon. Çfarë do? Ta mbyllim videon. Se do mbyllim videon, do filloj tjetri. Rrugën. Ne. Guru of skincare and makeup. Of course, it's me anaconda. Guru. Deku këtu është ora ta mbyllim këtë video, sepse do filloj tjetrën. E kështu që ne do shihemi. Stay tuned të, që të shikoni part 2 e udhëtimit ton. Po. Edhe ne do shihemi. Si gjithmonë. Te video radhës. Oh, that's so refreshing and I love it so much, but I look like a zombie. I don't, look at this. Zombie, yeah, I need zombie Botox. I really need Botox. Look, you need Botox? Yeah. I need Botox. Like I'm 20 years old, I already need Botox. Like I'm 28 years old. I don't remember. I think I'm 28, yes. Yeah.